do bëjmë një sharim të vogël publik, por të halet dhe mediat që ushehen nga sistemi oligarkik, po mundohen të fushin përçarje mes grupeve organizatore dhe nismatarve. Që të kuptoni diçka, nismatarët në letra janë 3, organizatorët janë 20 grupe brenda atleut, 200 grupe jashtë atleut. Nuk jemi të përqarë, thjesht ka pat keq kuptime mes të rive që kanë kry marshimin dhe mes njerëzve të tjerë, kështu që sonte marshimin e ka marrë përsipër unë me studentat për treguar që jemi bashkë, jemi një. Prandaj, marshimi sonte do jetë i udhëhequr nga unë dhe grupi studentave në krahun e majtë të 3 presidencës, nga presidenca për tek bloku dhe pastaj do dalim tek bulevardi Bajram Curit, nga bulevardi Bajram Curit tek xhamia Namaz 6 të parlamenti, Unaza e vogël, Kisha Ortodokse, do vim bulevard, do vim sërish para kryeministrisë, pastaj do marrim majtas mbrapa Rokner, nga Rokner prapa kryeministrisë, do dalim sërish të parlamenti dhe të Gjergj Kastrioti do e mbyllim marshimin sonte në gjirën e ditë. Prandaj nuk ka asnjë njeri që e përçan këtë rini, pavarësisht se po mundohen dhe kanë hedhë miliona dollar, miliona euro në për media, që ta etikojnë me emra të ndryshëm. Tërheqje! Ju lutem, keni durim, mos u merrni shumë me portalet, mos nxitoni me bë komente gjona, edhe unë gabojnë nga herë, edhe miqtë e mi gabojnë, edhe organizatorët gabojnë, prandaj ta ruajmë këtë frekuencë, ta ruajmë këtë energji, që të shkojmë deri në fund të rëzimin e këtij kryetartori. Ne sa më shumë